Pasi mbrëm, policia ndaloi Drin Ahmetin, djalin e vëllait të liderit të BDI-s Ali Ahmeti, sot nga Prokuroria Themelore Publike njoftojnë se ajo që është gjetur do të hetohet dhe nga kjo do të varet edhe rrjedha e procedurës. Në varsi të fakteve që do të konstatohen me ekspertizë për mjetet piroteknike të gjetura, Prokurori Publik do të vendos për rrjedhjen e më të tjeshme të procedurës. Mbrëm forcat policore Tigrat kanë ndaluar Drin Ahmetin në veturën e të cilit të markës Range Rover. Në bagazhin e tij janë gjetur 749 copë lëndë piroteknike të llojeve të ndryshme. Në Shkup janë sekuestruar 749 mjete piroteknike dhe një person është arrestuar. Në ora 19:50 në rrugën Samuilova në Shkup, punonjësit e policisë kanë ndaluar automjetin e pasagjerëve Range Rover me targa të Shqipërisë, i drejtuar nga D.A25 vjeçi nga fshati Zajazi Kërqovës dhe gjatë kontrollit të automjetit janë gjetur 749 mjete piroteknike. Personi është ndaluar në komisariat dhe pas dokumentimit të rastit do t'i dorëzohet parashtresa përkatëse, thuhej mbrëm në komunikatën e Ministrisë së Punëve të Brendshme. Kreu i BDI-s Ali Ahmeti akuzohet nga kundërshtarët politik se për një kohë të shkurt e shndëroi nipin e vet në biznesmen të madh, duke u bërë edhe menaxher i qendrës së biznesit Soravia në Shkup.